Unë e vrejkosa sa që e humba punën, unë djeva si kur më parkeq e më keq, dhe nervozohem shumë pas bisedave me të se si ka mundur me fëmin tim në bark të kontaktoj e ti besoj një njeriu të panjofshëm e jo mu. Desha të tregoj historinë time. Jam një djalë 29 vjeçar nga Kosova. U njoftova në Facebook me një vajzë që jetonte në Gjermani dhe ajo e kishe moshën time. Fillimisht biseduam në chat për 3 muaj, kjo vajza ishe nën e 3 fëmijëve, e ndar nga burri shkaku i ndarjes. Ishe fillimisht burri që kishte lënë anash, ka qenë i pa interesuar për të dhe kjo e tradhton burrin, mirë po e kupton burri dhe familja e dëbojnë nga shtëpia edhe familja e vetë dëbon dhe vazhdon kjo jetën e punësuar në banesë të saj. Kjo ishtë historia e saj. Unë një djali pa martuar, i punësuar por me gjendje të ligë ekonomike. Fillimisht e kritikova unë për tradhtin se është dashur të mendoj për fëmijet e mos të bëj atë. Vazhdum bisedën deri sa unë u dashurova marrëzisht në të. Provova të largohem mirë po ajo e kishe vënë re që unë jam dashuruar në të dhe më thirrte vazhdimisht, mirë po të foli të drejtën edhe unë e kisha shumë vështirë të mos komunikoj me të. Ne vazhduam me bisedë, ajo vinte në Kosovë të agjallarët e vetë dhe takoheshi me bisedonim, dhe i bëm të gjitha dhe pas një kohë vendosem dhe u fejum. Pas asaj kohë ne vendosem që unë të marrë rrugën ilegale dhe të shkoj të jetoj të kjo vajza, tashme e fejuara ime. Unisem pas pushimit që kalum në Kosovë, ajo me vetur të vetën deri në Serbi pastaj me ndonjë lidhje ilegale të kaloj në Kroaci, e masanej me atë në vetur në Gjermani. Shpenzimet e të gjitha këto i financon të ajo, unë nuk kisha aqë para, mirë po dështoj dhe unë nuk munda të kaloj kufirin. Pas shumë përpjekjeve, ajo erdhë nga Kroacia në Serbi. U përshëndetëm dhe vazhdoj rrugën për Gjermani. Unë kthehem në Kosovë. Gjatë kohës sa ishte ajo në Kosovë, pas fejesës jetoj në shtëpin time ku unë jetoja veç me nanën dhe gjatë kësaj kohë ajo dyshoj ke vazhdimisht që unë e kam vetëm për letra, gjë që më besoni asnjëherë se kam menduar sepse unë isha dashuruar në të. Për qëllim që ajo të mos e mendoj këtë, ne u munduam ta bëjmë një fëmijë mirë po ishe ende herët që me i pa rezultatet me test ose diçka. Ajo pas i shkoja atje ndryshon totalisht, isha unë ai tani që e thrisja dhe vazhdimisht e pyesja për ndryshimin e saj. Për një kohë kaq të shkurt justifikimi i saj ishte që ishte e lodhur. Vazhdonim ne bisedën shumë të zbehet, ku pas një kohë ajo me ca fjalë më thot që ndjehet e shfrytëzuar nga unë, ndjehet që ajo po blen burr dhe në stopi për mneke harxhimet që i ka bërë sa ishe në Kosovë me mu. Dorën në zemër kishte bërë harxhime, unë jo që nuk doja por nuk kam aq mundësi dhe s'ja kam fshehur asnjëherë që gjendjen ekonomike se kam të mirë. Sepse unë isha i rritur pa babë që në moshën e re dhe pas sa javëve të kalura ashtu ajo e merr vesh që është shtatzan, afër 2 muaj filloi të normalizohet situata. Deri sa një natë shumë vonë më merr një numër në telefon, mirë po sa e hapi, ai e mbyll. Të nesërmen nga kurreshtja numrin që më kishte thirrur e shoh në Viber dhe del fotografia e një mashkulli që ajo gjatë kohës sa na i kishim raportet e ftofta, pa e kuptuat që ishe shtatzan, kishe kontaktuar me të. Arsyetimin që kinë se ai më njitë mua dhe kishte fol shumë fjalë të këqija për mu, që kinë se unë e doja për letra. E si mund të mendoj unë vetëm për letra kur isha i dashuruar në të dhe mendoja të kem tash fëmi me të. Unë e vrejkosa sa që e humba punën, unë djeva si kur më parkeq e më keq dhe nervozohem shumë pas bisedave me të se si ka mundur me fëmin tim në bark të kontaktoj e ti besoj një njeriu të panjofshëm e jo mu. Një natë unë shtyhem dhe bërtas. Të them të drejtën e fryerën vajzën, ajo të nesërmen shkon të mjeku dhe me qenë se shtatzania nuk kishe ende 3 muaj mund të hek të fëmin. Ajo e heki fëmijen dhe më tregon se e ka hek, mirë po që ishte shumë pishman. Unë u nervozova dhe i thamë, po si ke mund të bësh kur e ke ditë sa të du? Ajo më tha, dashuria nuk mjafton nga njëherë. U habita se qka kërkon një femër nga bashkëshorti, nëse jo dashuri, dhe kështu përfundon historia ime.